Naim Frashëri. Historia e Skënderbeut. Kënga e 4. Gjoni dërgoi shumë herë njerëz në Adrianopoj. Kërkoi djemt mbreti mirë, se kishte madhe nevojë. Po sultani i përgjigjej sot e nesër pas zakonit, natë e ditë po i digjej zëmër e varfër Gjonit. Në Evropë kish dërguar njerëz e ndihmë u kërkonte, po se kishin dëgjuar se njeri s'doj të luftonte. U tha, të bëhemi shok, e ta përzëm Turqin, kemi armik në mbi kokë, po të bëjmë miqësin. Evropë e shkreta të herë ishte për djallë e për lumë, pritte Rousseau e Voltaire, ta zgjuanin nga ai gjumë. Kokën në trajs të tavën, disa njerëz të vërtet, pa ta bëjnë si e bën të luluzuar për jetë. E kish mbuluar fezia, njeriu se doj njerin, mbretëronte e padia, nuk e ishte si tanin. Shqiptarët të punojnë, gjitha ta kombe të shuar, përpiqen që t'i zgjojnë nga y gjumi mallkuar. Gjoni gjor u mundua, po ndihmë zgjet do gjukundi, sa u plak u do bëtua, para e vdiqmë së fundi. Murati posa dëgjojti që mbet pa mbret Shqipëria, gjithët që kish thën i harojti dhe doli nga njerëzia. Fjalën se mbajti Murati, me të pabes punojti, dorën me vrape zjati, Shqipërin e shkretojti. Vëllezërit e Skënderbeut që ishin Adrianopoj, larg shtëpisë e Mëmëdheut, si lan të hapnin goj, po të tërë me vrapi zun, me një tmerr të keq i mblodh, pa në burg të thellë i vun, edhe hekurat u hodh. Pastaj dërgoi Gjybelin, që e kishte madhe të parë, për të marrë Shqipërin me 20.000 shtëtar. Shqiptarët piske pan, se kish djemë si të Murati, nga jo frikë nuk uran, mos i vriste dorë gjati. Hyri armiku në kruj edhe zuri Shqipërin, vendi gjithë u bë rëmuj, njeriu haroj njerin. Ish thënë val nga Zoti kjo punë mallkuar, moti zi, moti verbuar, o po, Zoti vërtet, që ke ligë mirësin, qysh mundet ta shoqësh në jetë ndë robërisht Shqipërin? Mbretëresha që pa fatnë e gjithë ato hidhërime, u hoq vate zuri matnë me lot e me mallëngjime. Është keq njerith i mirë, kur ka qënë si desh vetë, pas ta i bie me njëherë, e si mbetet gjënejet. Po shumë trima me bes, pas mbretëreshës Iran, pa ngushëllime pa shpres, edhe vetëm nuk e lan. 4 nga vashat e tia, mbreti vet i kish martuar, pa nxjerr nga Shqipëria dhe më e vogla ish vluar. Mbretëreshe gjor, rojti sa arriti dhe atëzë, me një trim burë martojti që ish e bukur si thëllëz. Roj se vërtet se harojnë helmin e zi kurë gratë, po bashkë me atë rojnë të pandarë ditë e natë. Helmin në zëmër e pshehin, edhe më të përdolehen, armik në mik e pandehin, të gjorat të zgënjehen. E burat nuk e qasin, e njohën më mirë armiknë, pa po duan të avrasin, andaj e gjejnë rreziknë. Mbretëresha i zhdrobitur, ra në smundje në lëngime, po si dritës e venitur, natë e dit ish në mejtime. Se la plëng e la shtëpin, edhe gjithë që kish në jetë, humbi djemt e mbretërin, mbet e varfëra e shkret. Pa u tret e u kullua, dhe zëmrën e përzhëlliti, u doq e u përvëllua, syn e bukur e veniti. Që kur unda, mës që thënë, ti shihte me sy në jetë, më nuk u a dëgjoj zënë, po mbet kërcurez e shkret. Dite bardhë ju bë natë, natet me rua rester, u bë një plagës e thatë, e jeta ju bë skëter. Mejtonte djemt edhe qante, i dridhe i buza së mjerës, lot të saj s'mundet t'imbante, ishin si breshër i verës.
Ah, o jetë, e shkreta jetë, që s'qëndron më një pëndrohesh, je e reme, si e vërtet, vetë e vete pa ndryshohesh. E mëson njeriu në mirë të heqnjë e të duronjë, të ngrihet e të bjerë dhe të para t'i haronjë. Dimëri kishë shëmtuar faqen e dheut që ishtë tharë, moti që ishte e gërsuar kishë fishkur lullet e barë. Shpesh të ishin të qetë, as levrinin as këndonin, kishin zënë folet, dridheshin edhe rënkonin. Eret e zeza ster, eret të sterët të zeza, dhen e kishin mbuluar, që isht e bardh po si vesa në mes tyre qëndruar. Gjë e gjallë s'pepërinte, jeta gjithë ishte shua, ishte dhim e frynt e binte, vota ishte e shkretuar, e bukura ishte kthyer, e kishte zënë vërin, edhe prap e kishte gënyer të bukurin ditëzin, dhe afërdita në verë hipën sipër e zëmal, edhe e dërgon shtun e mjerë në përvëri me një fjalë. Në dimër e në dëbor vetë e zëverin, a herë shtunit të gjor i ep mal e aratin. A y e kërkon të gjenjë, pa shëndin e shpreh të pjeknjë, e ajo reh të gënjenjë zëmrë në vështon t'i ndjeknë. Andaj kurës e ka pjekur si a y që kërkon fatnë, e ndjek po nuk e ka gjetur këmbë djallë e sylugatnë. Afër dita zuvërinë, dimri e pushtoi dhenë, shtuni mori malësinë dhe qelli lëshoi renë. Syri mës të shikte qiell, yll ahënë nuk shihej, as dit, as drit, as diell, ishte natë e ditas ngdhihej. Kur mund e rësira dritën dhe nata si qeni qetë, e kafshon edhe e ha ditën, ç'të mirë të shoqë ndë jetë? U dhe dyer ishin zënë, e drurët kishin ngrirë, një zi e keqe kishë rënë. Gjithë botën e kishin pirë. Jeta ishte në pushime, edhe duke e të meruar, kuloni në hidhërime, vdekja gjithë i kish mbulua. Qielli me perëndinë hedhur cipëzën e zis, po qante për Shqipërinë që humbi vahnë e liris. Një natë të të meruar që ja kish thurur dëbora, mbretëreshe dëshuruar ishte keq për vdekje gjora. Kish kënduar gjeli parë, po këndonte gjeli dytë, buze shkret ish tharë, po kur hapi të dy sytë, djem të tha dhe psherëtiti, dhe rreth e rotull shikojti, sytë përpjet i ngriti, pa e la jetën e shojti. Po përse Perëndia, mbretëreshës i dha vallë, kaq shumë të këqija i pati shkruar në ballë? Mëngjesi e gjeti të vdekur, po si një thëngjyll të shuar, ftohur e bërë si hekur, edhe tretur e kulluar. Duke i brenga që kish hequr në buzët të përzhëlitur, dhëmbje zëmrës i kish mbetur mbi sytë që ishte venitur. Jeta kërkon ta mundonjë, po vdekja se lë njerin, pa po i vjen ta shpëtonjë dhe se a di në mirësinë. Më nesrët hap në dëborën, edhe miknë dhe në shkret, e vunë në zvartë të gjorën, e mbaroj të zezën jetë. Vashat mbenë pa mëmë, edhe pa vëlla e pa atë, u erdhë gjëmë për mi gjëmë, ditë e tyre u bënatë. O Adriano Poje shkret, që ishe froni ligësis, një emër të keq për jetë ke marrë ndaj njerëzis, se ty së pari të zunë, njerëzit e mallëkuar, gjithë të ligat i prunë, ti hodhë në kraharuar, si mjerë ata që i zinin, kurës kishin në shpëtime, ndërthojnë të tyre i vinin, e mëslinin në kursime, skëtere jetës ish burgu, se kishte shumë mundime, dhe ai që hynte murgu, bi në helm e ndë hidhirime. Ish në të erët natë e ditë, gjës shinte e gjës dëgjonte,
nuk shihte kur dritë, jetën të zezë shkonte. Ishin ca të mallkuar, vinin rrotull në errësirë, të egër e të tmerruar, mundonjës e të pështirë, këmbët zbathur, kërsin thatë, e shumë të shëmtua, lakuriq e mjekër gjatë, pas zëmrë në kraharuar, gjithë gërgje koketyre, nga reckat e nga lëveret, e me fytyrë prej mënzyre, u vinin rreth të mjerët. Kishin në përbreza thika, dhe ndërsupa korda vartur, ti shihnje të merte frika, ndjenje në zëmrë të mardhur, në emri të Perëndis, në atë vend të mallkuar, i faleshin djallëzis, duke larë këmbë e duar. Muret e burgut të erët, gjak edhe helm në kullonin, mjerë kush hyn në skëterët, e gërsirat e mundonin. Atje brënda gjente djallë dhe mundime të këqia, më nuk delte i gjallë, atje mbretëron të zia. Ca për jet i mundonin, i vrisnin ca të tjerë, i mbytnin a i helmonin, a i thernin a siber. Prensërit e Shqipërisë, vëllezërit e Skënderbeut, që ishin pengët ndaj Turqisë edhe shpres e Mëmëdheut, ata më shumë i munduan në burgu që kishin vënë, se fronet të etë e kërkuan pas fjalës që qedhën. Një natë të trejzun, një mbyn e një helmuan, më të madh poshtë e vun, e pren edhe e coptuan. Me të pabes e pati, e gjet më Perëndin, ku kish bes e fe Murati, që shtu në lakt Shqipërin? E përmbysi Shqipërin dhe shtëpinë e mbretërisë, edhe pruri ligësin, e djallëzin e Azis, të parët si Lina Kari, që kishin më Skënderben, thoshin e erdhi shqipëtari e na vuri në dorë mbren, të gjithë na la pasoje, e doli vetë në balë, neve njeris na zëngoje, sa të jetë aju gjallë. Zunë të bindni në mbren, si cili do tjatër fjalë, i thoshte për Skënderben, edhe këlliste një halë. Me fuqit të dhelpëris donin ta humbnin për jetë, pas mënyrës së Turqisë që të hasi që një qetë. I thoshin Skënderbeu është i njeri pa besë, Zot në madh tën e gënjeu dhe e shtu me lajka në shpresë. Mos pande kur e mos thuaj se për ne nuk përpiqet. Një njeri që është i huaj, është armik, po si mik hiqet. Edhe sot, këtë ditë, si pëlqen njerëzit tanë, e mban gjithnjë të titë, shqipëtarët të kapran. Mban robën e Shqipërisë, është shqipëtar i tërë, s'është miku i Turqisë, këmbën e të etë rreth të zërë. Nuk e do kombin tënë, punët tona si pëlqejnë, një teatr udhë ka zënë, si na thonë e na rëfejnë. Sa ka trima e të parë që i ka mendere shok, janë gjithë shqiptarë që i mbanë për vdekje për kokë. E mori gjithë Sirin dhe bota si kundër thonë, kërkon ta bënjë të tinë dhe ta ngrenjë atje fronë. Pandaj përpiqet e vuan, ka synë të mbretëria, ushtëtarët shumë e duan, zdalin nga fjalë e tia. Froni yt nuk është mirë, sa të jetë aju gjallë, po ki për neve mëshirë, se pastaj më t'i kesh mallë. Këto fjalë vënd t'i bën Muratit dhe po mentohej. E se të nisë në ta zënë, fytyra zuti ndryshoj, thosh, mos marë Arabin, e mos vinj e marë fron, e të zërë Shqipërin e ma bën si kundër tonë. Doj ta vriste po zgudzonte se ushtarët e Edonin, kish frik mos e pësonte, ngriheshin e ja kërkonin. Pastaj tha me mend të tia, tani për pak ta lëm, po së shpejti nga Siria me një mënyrë ta ngrëm. Ti shkruajnë shumë u mundove, më paç urat më të anë. Azin tani e shtrove, dua të jesh këtu pranë. Të vinë se mund të na ngjajnë në një luftë më këtë anë, vëndin aty le ta mbajnë një nga të parët që janë. Ta sjell këtu e të mbesë cakona Adrianopoj, ta mbajnë me fjale me shpresë edhe ta lënë ndë nevojë. Sa të humbas fuqin, ushtarët të tëftohen, ta harojnë në dashurin për të mos mejtohen.
Pastaj moti do ta shtjerë edhe atë ndër duart tona, si shturi shumë të tjerë se sot dita është e jona. Skënderbeu do e vuan sa të jetë gjallë Murati, të tjerët gjë fituan çmundi të bënte jati, në mos ndih të Perëndia këtu janë dhe lëpërit, roftë e qoftë pabesia dhe djalli e djallëzit. Kështu tha dhe karta u shkrua, kartë shpënësin e nxori, dhe ai mos u mënua, udhën e Sirisë mori. Dielli posa kish dal, edhe dritë e tij kish rën, kishte ndrituar mal, hijeja rrëzat kish zën, e kish zbukuruar vera, vendin me lule të arta, fushat e ndera të tjera ishin bërë të zjarta. Trimi madh dolli nga tënda, thellëzat apo dëgjonte, zënë e tyre ja kish ënda dhe mëngjesë shumë e donte, po vinte rreth duke shkelur përmbi lulet me ves, që posa ishin çelur si zemra kur ka shpres. Ushtarët kishin dalë në përsheshe po shënditin, shikonin fushën e mal, sytë e zemra të zbavitnin, bujqit të gjithë lëronin, e tërbota lëvrinte, njerëzitë po punonin, asnjëri pa punë srinte. Lumenjtë me vrap nxitonin, e dheu po lulëzonte, shpesë të gjithë këndonin, trimi po shihte dëgjonte. Pas i shkoi një copë ditë, mblodhi gjithë parasin, pa gjyqet e gjithësit që duheshin për sirin. Dita kishte marrë vrapnë, gjëkundi nuk qëndronte, se nata kish hapur çapnë, e pasoje po nxitonte. Ungrys e po erësohej, bilbili zu e këndonte, Skënderbeu po mejtohej, edhe bilbile dëgjonte. Shumë herë psherëtiti nga ajo zemër e gjërë, breshërim loç i zbriti, po kur herdh syt më derë, pa tek po vinte Hasan, një plak me bes e i vjetër, që e mbante gjithë një pranë dhe doj nga gjithë më tepër. Jak i tha Hasan, pa jak, se kam rënë në mejtime, shko ri të tregonj pak nga që më thotë mendja ime. Më nuk e durojnë do të malë, që kam për mëm e për atë, dhe zdi a janë të gjallë, i kam ndërsy ditë e natë. Kam fort malë për Shqipërinë, për miq dhe për të njohur, e për gjithë njerëzin i kam lotët të pashtrohur. Shumë kohë këtë herë shkoj pa marrë ndonjë kartë, zemrën e ndjej fort të mirë, edhe nga malli të zjartë. Zemrën dhëmja më mbushi, me helm e me hidhërime, pa më digje të si prushi, e kam plot me mallëngjime. Për motrat e për farët, për vëllezërit e të tjerë, dhe për gjithë shqiptarët, e për më mëdhen e mirë, aq kam një mall të shumë për Shqipëritë natë e ditë, sa s'kam as preje, as gjumë. Më gjeti si qilimit. Unë vuajnë për Turqinë, po nuk më mbeti shpres, më vjen keq për Shqipërinë, turqit i shoh të pabes, ti e di si kam luftuar, gjithnjë për mbretërinë, e të shpunëra kam punuar, po të mirën se din. Si desha unë Turqinë, ashtu dua dhe Murati, të më dojnë Shqipërinë e t'i bëjnë der t'i mati. Tek tha dhe një psherëtime zjarti del Skënderbeut, që ishte një madhe dëshmim për dhëmbje të mëmëdheut. Hasanit, që e di që shbër, që kish pësuar Shqipëria, këto fjale si gjelpër i shkua në shpirt të tia. 2-3 herë psherëtiti edhe erdh u mallëngjye, më pastaj dorën ngriti edhe drejt për drejt ju kthye, pa i tha. Tungja tjeta i ketë tëra në dorë, në të ndritoftë e vërteta, kur s'mbetemi të gjorë. Këto pak fjalë thanë, burri trim e i uruar, bashkë me qele Hasan që e kishtë të besuar. Pastaj dolli Skënderbeu, po vi rotu si dragua, fjalën atje preu, parësia ju afrua. I përshëndoshi me radhë, buzën me gaze vuri, të voglin e të madh, gjithë përdore i zuri. Të mukët të po vinte, së qetazi nata delte, hapësirën e nxinte, ndë erët lehtazi shkelte, mishrat ndë hell u vun, parësia po dëfrenin,
Trimat të valen e zunë në përsheshe po kërcenin, ndejnë dhe hangër e pinë duke thënë fjallë shumë, një cop herë u zbavitnë, pa pastaj ranë në gjumë. Në zi ishte Shqipëria, e në të këqia shumë, e kishkelur ligësia, ish në robëri për lumë. Këtë radhë erdi vera, po zemrat i gjetë ftohta, nuk si herët e tjera, që ishin me gazet ngrohta. Më si shzonjë Shqipëria, shqipëtari si shizoti, e kish zënë dobëtia, që kish prur i shkreti moti. Naim Frashëri. Historia Skënderbeut, kënga e 4.